Presidenti serb Aleksandar Vučić është takuar me presidentin e Maqedonisë së Veriut, Steva Pendarovski. Në një postim në rrjetin social Instagram, Vučić ka ndar foto duke luajtur shah me Pendarovskin. Gjatë takimit Vučić u shpreh se marrëdhëniet me Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut janë shumë të mira. Ai shtoi se nuk ka çështje të hapura midis Beogradit dhe Shkupit dhe se ka marrëdhënie vëllazërore mes dy popujve. Vučić nënvizoi se Serbia nuk kërkon asgjë nga Maqedonia e Veriut përveç se të zhvillojë më tej bashkëpunimin. Marrëdhëniet midis dy vendeve tona janë të jashtëzakonshme. Ne nga Serbia duam Maqedoninë e Veriut dhe gjuhën maqedonase dhe e kuptojmë shumë mirë. Nuk e kam problem të them se nuk jemi vetëm miq, por si kombe kemi marrëdhënie vëllazërore, ka theksuar Vučić në një konferencë të përbashkët përshtyp me Pendarovskin.